falla tu vete, si jos një tjetë, se t'këndë është. E mbje një të më tretë, me ta falë t'ju jetë, t'jemi bashkë. Të doje si unë ti, nuk më dhe jo jatë, më duhet për një, më ngecën të në për jetë. Shto ti që mundë ti, i të nga një copë shpirti, duhet për të shumë. Company, all the armored vehicles rolling in. Roger that. You sure you're ready for this? Yeah, just keep your head on a swivel. Split up. Tudo isso.